SPAK ka dërguar dosjen e deputetit socialist Plarent Ndreca dhe 15 personave të tjerë për gjykim lidhur me shkeljet e rënda si kurse i cilëson gjatë procedurave të një prokurimi publik në 2019-ën, lidhur me rekonstruksionin e 4 komisariateve. Vepra penale ka të bëjë me kohën kur Ndreca ushtronte detyrën e sekretarit të përgjithshëm të Ministrisë së Brendshme. Hetimet kanë zbuluar se zyrtarët e Ministrisë së Brendshme, Agjencisë së Zhvillimit të Territorit, Agjencisë Kombëtare të Planifikimit të Territorit dhe Inspektoratit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit kanë bashkëpunuar në mënyrë të qëllimshme për të favorizuar një bashkim operatorësh ekonomik, duke shkelur dispozitat e ligjit për prokurimet publike, kontratat e prokurimit publik, studimi dhe projektimi i disa objekteve të policisë së shtetit kishte një vlerë totale prej 54.234.000 lekësh. Për 4 objekte policore, por në fakt përfundoi duke përfshirë vetëm 2 objekte policore, me një vlerë të reduktuar prej 34.248.000 lekë, kjo për shkak se Ministria e Brendshme nuk e kishte të plot fondin, por për të favorizuar fituesin, e lidhi kontratën vetëm për 2 objekte, ajsa ishin fondet në dispozicion. Organi hetues thotë se një grup zyrtarë është të udhëhequr nga Plarent Ndreca në cilësinë e titullarit të autoritetit kontraktor, favorizuan Gjon Radovani në shkelje me ligjin që të fitonte tenderin, antar të njësisë së prokurimit së bashkëmantar të KVO-s devijuan qëllimisht procedurat ligjore, gjithashtu antarja Komisionit të Shqyrtimit të Ankesave dhe zyrtarë të tjerë kanë kontribuar në devijimin e procedurave ligjore. Një komision për marje në dorëzim të projektit i përbërë nga Emiliano Mehmeti, Kledi Meqo dhe Rald Robaci kanë nënshkruar proces verbale të rreme për të justifikuar dorëzimin e projektit, ndërkohë që projekti përfundimtar nuk ishte realizuar. Dëmi shkaktuar shtetit ka vlerën prej 34.248.000 lekë. Deri në këtë moment, kjo vlerë nuk është ekzekutuar, ndonëse përfituesi ka lëshuar faturat përkatëse për shkak të kundërshtimit, auditimit të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit, mbi palishmëritë evidentuara gjatë procesit. Plarent Ndreca është hetuar në gjendje të lirë, ndërkohë që socialistët e tjerë, si kryebashkiakët Fatos Tushe, Lefteralla dhe Rex Byberi, janë hetuar me masa sigurie për të njëjtën vepër penale, ato të shkeljes së barazisë në tendera.